Rob do shkërdhej familjen. Ta kam bo për në pjellë motre. E kam pas me mikja e shtetit, po s'do iki tani do të qi rob në pjellë. E, e, e ndërpreve edhe, ja, edhe Europën, ha? A? E, e ndërpreve. Po jo më se si iki unë tash, tash do rri se thotë iku për i frikë së rëpsimi, pastaj del e fol. Ash pjellë motre, nuk e di kush e ka fry. Po çdo ty o pjellë motre, ti më kishe mbajt shok mua rëpsi, ma marrsh më gojë, fu ça me bën ai lojë. Qa rëpqimi. E, a jeni në rregull me mu, rëpte e mota, dy e i kam ikë në Allia, si vdek familja Rrencit. Dje i ka Po, talla karin Ora mos u ndo, mos u, ora mos u ndon sa atë robish, mos del qështu me kamerë hap gjithë kohë bish në Tiranë. Po jo marr vlla, po po o plak me njerëz që lëviz. O, dal, qështu, qështu, qështu Po i me ku pas- da muaj, kanë mja shi motrën që ato kanë me shku mja shpërthy Allia si në plak. Po Pa pra, ne po s'ke thomë. punë, s'ke punë me Ai Allias në s'mundet me dy bo o shoku. fire. S'ke punë me Allias në dy Po mos pro. marrë policinë, por mos marrë policinë si pjell motra, por o ju ju që rrini me ta, po çfarë rrini me të spiun, me të motorqime, por të marr polici, të bë polici, të nxjerr story, si nxjerr story mu pistoletën e. Si i shiu motrën. Sa s'ke pas më pistoletë, çka ngona ajo fallco, çka pistoletë. Po jo, ma po çfarë rëndësi ka, po pse nxjerr o vlla? Pse nxjerr o shoku? Mos e do nxjerr pjell rëpsh djalë. O, jena këtu, o ti, ti, o ti, 174 Jena këtu vërdall. Daloni ku doni me në vend se takona. Që të boti në i gjo? Am të ikë me taku njënën onë moda, ikim taku njënën në ta moj me gjerë të tresh. O, rëp të shpisë, më ka lodhë kryet ajo, i gënë. Hati i shi rëp në pjellë. Po pse më vlla më bë mu këta, unë kam dalë prej burgut i shifsha rëp, do me thonë rre, shijoj lirin. Po pse u gatrove? Pse u gatrove? Rëp të moda si gjoj, kam ikë djem në Lias, a një një Kozakarin, që kaq kam thonë, edhe ishte mram live i thoshën të falë Denisës respekt, e që kaq. Që ishte asnjë gjë Morin privat, tha jo, po pse ma the këtë e mu pa mirë, edhe më kishaj, se po ta shajt edhe jeri, thash, o pjellë rëpsh. Okej, o ti një, tre, një 74, okej, prit atje. Ja vetëm për shta keni nis ka gatroni ja. Ku je, se s'pi u shoh? A është i kartar që nënë motër. Alisan vdek familja, se ti ti bandit aty, bandit i gjatë i po është pak më i gjatë se ti rob, e më i mushëm. Po ku ka ku ka blind domethënë. Nuk i dihet rob të shtëpisë ka ka pasuri. Po çfarë thonë më plak nënë motra, do të dalin nesër me Ferrari. me tank rob të motra, ke parasysh me tank, po me tank tamam 20, jo 30 vend. O bro, Na ka bë zoti O rrit. bro, s'ke vetëm mos bëni budalliqe live apo çfarë keni, mo- mos do të bëni kujdes me këtë live se në Shqipëni të futin. Po s'ka më plak or burr, se s'kan çfarë ashtu me ne, or plak neve për ne ka respekt Durrësi e Tirana. Edhe tjeti, pse e shajti kot e vlla, tjeti ishte taman, jo po ti trupi, jo po ti kari, kot. Ora, ndoshta edhe aty, ndoshta ka bën edhe në se Dek familja mër bandit. O bandit, janë 10000 veta që tu. Me rob shtëpi për kokë të familjes mër burr, pyete çat tjeti mër plak. Rob të modh nuk ja ka iden mër shoku jam, se unë çaq kar jam rob të modh sa i them jetës ik pirdh. Unë i kam bërë 12 vjet e gjys. Tjetit ja kam dhënë prova do plak, rob shtëpie. Për kokë të familjes ore. Në Allah, në Ora, unë- kishë, në xhami, çfarë Ora dush unë bëj unë be. di jo fare si një budallar i bësh e Po. shkop dëm, po. Po, po mu, blet mune me mbën e pa besi, po. Se unë jam djali i drejtë o shoku. Unë nuk di shtrem e shtrem. Unë kam dalë në vdek familjen e paça marr 100 lekësh për reklam kujt, ma bëf zoti kancer më qof zoti në burg ku kam qenë. 100 lekësh ja po ta marr kujt. Unë s'jam pjedhrëf më si këta mërë, po këta vinë, ti thush e nxjerr karin, thuj ma reklamo karin, ta reklamo karin, aq burrnika, aq rëpshima janë. E ke parasysh? Po mu shyqyr zotit kena njerëz të mirë, shok të mirë, a kupton? Na kanë hap derën, çat do, çat të doje kari. I kam ato djem të dajës për shumë karterë në në motër, s'di gjë ka kanë lek. Jo ka bo zoti risk. Janë këto shokët e çunave dajës, respekte për to. E si kështu në në motër në hap dyerën kanë në gjitha anë. Na e ka bo zoti për risk. Po ti ai do për Banditja djali i mirë për shtëpi, e kam bë këtë llafë me ta, po banditja djali i drejtë për shtëpi, ti thot gjëna troq. Nuk është nga ato varikari në shtëpi si TikTok, kja ka zënë këtë hallin TikTok. E po ta vesh re, ky shoku jam, ky hin del, nuk ka që rri shpesh. Ja më për shef të fare burr këna kënë i kom kon sa Mos rrejtë fol emra ju, që shku një emra pa lidhje, pa i kërë se s'merret kush me kozakaj në burr. Kozako varikarist. Njerëzit e kanë meni me bë leka, kupton, e kanë qia motrën punë për të rëzi. Do rrinë të merren me kozakun të hapin luftë për kozakarin. Kush a kozaku? Të shakarin i thotë. Më fal të hang shakarin. Më ja shi motrën pill, ma fut në blom nënë motër. Ti thonë më fal të hang shakarin. A je pill rëpsh mor burr. Denisa i kem qia motrën pill, s'ka lënë kar pa thyrë të motrat, ka lu për rrestaren. Qa dhua, burra super pjellër për shpije nga byth. Kështu është këtë botox e varikar. Varikaristi. Po thuj mos më ngacmoj mu. Mu mos më ngacmo. O, kozak pill motra. Tani, o do bëj si të Denisa, do imitoj Denisën mbrapa, nënë motër, po rri ult me mu, se jam pallkar jon me dokumenta. O bando. Unë nuk e di pse to ty hajde se me rob shtëpie ti shko dhe shko dëm me ta. Unë nuk e di pse Po vdek provoko. familje e shkoj edhe me blind, edhe me blind mes alliasit. I shkoj aty, ato rrin për jashtë, unë këtu. A kupton mrena, i uli xhamin, ja fos pim pim edhe iki. Qa thu ti mër plak? Më Ja shkoj me blind, a kupton, sot s'kam se menit me blind, sa atë e vargarista. Ah, s'ke punë mos mos bje pre me s'ke punë me Allias, ndje as me njerëz të rrinë Allias, o bro. Dhe çfarë thon komentet, mos u Po mos bje lena pre. më vlla. Po qa Allias si ka vu njerëz në bicikletë o vlla. Janë çuat ujin punë vet, Allias si Allias, do kanë hallet e veta, i vëm bicikletë gja, mi vum sedë se gja Allias si Allias. Bicikletë rëpshim djalë, qifsha familjen. Jo këtu jo atje, po i gara pidh rëpsh. Ti vari karis TikTok o kar. S'ki pasi gjë një tonë, s'ki qenë herë në rajon. Rëp të mos që kjo kena shit kamion që do rëp të shtëpisë. E kena shit kamion këtë më gjyshto, a kupton me dal kot vërtall në qarkullim. Është kjo prona jonë që kështë do. E dini vetë ju. U, fluturoj dora. Qia motër që banon e motër, shoku. Mi e do vlla, jo lave, rëp. Qa të po që kyre? Qa shkuni më KPP, që po shkuni se na keni qa billën. Ali si po që ky gjerë të tresh në në motër. Dësha, di, di kisha dhonë unë për në në motër, kam frikë o plak se fluturoj. Se jam shumë i shpejt. Kam frikë se fluturoj robt e motër, se kam kamin në ranë. Shi si ba? Shi. Ha ha ha! Gjonja! Ah, kozak rapçimi! Fluturon të nisa më kar. O ja ka shirë për ty e gjardhat. Na ka bo zoti rrisk për ora një e natës, 11.000 veta në live, me gjerë të treshin e funit. Ku jeni, o negativa? Kam bi njerëz në telefon, se kena njerëz në Allias, o bro. Shpjegoja mirë se e ka kujtojnë se i ka sha Alliasin, o vlla, çunat e Alliasit. E s'ti Po jo më plak. O shok, unë thash edhe herë, e ka vu njerëz në bicikletë për ne me Alliasin. Ka Punë ka punë me njerëz njerëz vlla se tonë, bëjnë o bir, se na kena kushin në Allias, o vlla, kena njerëz familjes, Po jo s'ka më punë me shok, Alliasin, punë o kena me vlla. Alliasin ne, o plak. O Se shok, gjithë na vjes kam mund kem njerëz, shpjegu, o vlla. kem njerëz mi aty unë. Ora mund kem edhe kushurit mi, Tedi ka kushurit e vet në Allias o plak. Tedi unë e kam shok tash, i vari kari, normal se s'punë kena ne me ato. Ba i Normal se pjellë ka motra prejtë sa me njerëz. ka përzi. A je Po ka ka përzi prejtë Alliasin njerëz. kota shoku. Të ardhi në oti 174, atje ku the ti jena. Tu ardh. Blek ta shi motrën kjo blek. Se unë e kam shok fare, ja kam taku edhe ta shi Po motrën. jo marr plak, or shoku. Këto i gatrojnë, këto duan me bëjnë tri, ky është varikarist, a kupton? Ky ka bë shkollën intrigantit. Ky ça bën, a kupton? Për ne Malliasin me i vum sedër gja, njerëzit a kupton se mu revoltu. A i ka vlla leni njerëzit, qia motrën pjell. Po bro, ky ky e ka veç me Kozakun, s'ka me asë lidhje me asë njërin Allias, o shok. A shiva është mrapa. Është mrapa benzi. Benzi tjetër. A je mrapa, a shef 63-shin? Nuk bi pre provokime o vlla jon, po mos e rri leshin. Që ke shpalla me thonë, bro. Je, ke, Ti ke, është ke. dini natë jo burr. Dini natë se po ta bën jeta kupton me ikja shtetit, a kupton tani do rri çik. Qështu, qështu shkova dhe unë ati, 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 ati fizderët për gangster Po dhe ta më bra hap dhe në mu qefje. bon një mër burr, ai Gucci. S'dilte nga aty hade dhe mu O filan vet. bro, s'ki, o, tras, mrena sha, jo djalë. Po djalë, unë isha në lajm me thonë, me, ish ka fol me X5-at me telefon tjetër, o vlla. A merr vesh? Shku që do mër burr, qa që kjo K KPT, ç'a do të thonë? O bro, mos u merr se janë janë çun, janë artistat e Shqipërisë ta bro, s'ke punë me ta ti përreshat kom, komentojnë ta. Unë thashë tha, a kuptojnë? Jo, KPT është grupi grupi i Finemit o bro. Është nga ta komentojnë gjëra. Ah. Që gua benzi mrapa në në motor. Erdhi. Jo, se s'është benzi ema, jo se benzi tem e lash me i vend tjetër. Ndrova dorë. Ndrova makinë, ha? Po ndrova makinë robt e motrës dhe plak se kena rëmë symi që ta. E një këtë gjërë. Ja se se bane rrëmuj Shqipninë e ty të thashë. Respekte për gjithë pozitivat, ju rrit zoti madh. Na ka bo zoti rrisk rob. Fal ju njerëzve të mirë. Se bane se se, se bane Shqipninë rrëmuj. Po jo më që rrëmuj më vlla, e. Ali qa është këtë muhabeti është se të kanë hallin audiencës o vlla. Pse unë ju kam marrë audiencën? Po ça të bëj më se më duan njerëzit më vlla, unë jam njeri i drejtë. Robt e motrës më bandit një pasha bo ma shumë se 1000 e ca herë që ku kam dalë në TikTok. Gesha sakat, qaq gifte më kanë gjujt. S'ka koja mërë vlla, unë kupta, më kanë gjujt vetër, pa ju thonë hiq. A do një? Po, po, më kanë gjatë. Apo një? Po bish për çdo të dojnë si i drejtë o vlla, nuk je nuk je nuk je lyps, nuk je varikars, bravo. O puka jo në thot të hakarin kozaku, e din, robt e motrës janë, janë sa po kjo në dek familje me bo ma mërë seriozisht o plak, rob shpije nuk e lejnë mo me dalë për shpije, me bo mi hy fell fell, po s'duna kupton varikarin. Na ka bo zoti rrisk, robt e motrës, shive, se e kam pshty këtë ekranin. Na ka bo zoti rrisk, në janë bo atletet pis, rob, i mojë atlete, po na janë bo pis. E ke parasysh vetë. Kur ta bë, ta bë zoti rrisk rob. Po je djalë i mirë. E qisha rob kene të nëra lek për tokë. Po i fus qëtu në në motë, se janë shumë. Po i fus qëtu. Faleminderit, faleminderit, mos gjuni gifte, mos harxhoni. Mos harxhoni gifte në në motë, se na ka bë zoti rrisk. Janë qëto qëto. S'ka nevojë për gifte. Respekt i rujt zoti. Shaje mërë burr pa se s'ka gjë. Se të hunë po na hajnë. Po na hajnë hunë në në motër. A shkojmë ta mojmë qytarët me 63, shik të vajzë, që shikë se do hyjë që është. Po. A në Tiranë, a është e vogël, drejqe në më të jeqë. Kush ta ka ble makinën, ma kanë bo dhuratë. Ja ne marrë behije në shkret, sa që në shkret, arë, vari karë, qa faj ka e kurvë. Lene mos e shani kurvën. Dhe nara uga, thot. Jo, jo, se mos e him hak ati limit, limi gji. A, mër limi, mër limi. Kur thot harrot emrin në motër, se pse do thush ti, se do bëhet denara i famshëm. Do thoj, o çuni limit, i thojnë. Robt kur të kam i harru emrin që ti limit. Bane që bane robt e shtëpisë, famos do ngerë gjithë jetën. Po jeni se s'pi u shoh o negativat. E kam shty telefonin këtë me zjetë u duk robt. Respekt ju rrit zoti pozitivat. Denisa Uga. Po qa faj ka mërë burra, kupton? Hajde në Allias, hajde në Allias. I shkon në Allias, Ja, e ke pa videon që dje. Po pse kam pas ma bo që dje unë më burr, se me pëlqen ma shajt me robe, kisha shajt me kohë kozakun. Unë shkova dje me live up, a rifti kozakarin ju ose njofim. Po kozak legenin ju ose njofim. Sa njeh kush varikaristin. Që jo jetën thot bravo, po normale po na ka bo zoti rrisk, se kena vuj gjithë jetën në robt e motrat. Ju rrit zoti gjithë pozitivat. E mos ikni larg ju, ju që keni ik para me benzin. Se i qit motrën se s'ju gjejmë dot më, pse hup 63-shi. Ha? E mrapa, a që nga mrapa, ha që ku që nga rob. Thosh, bëje me drita, rob, bëje, bëje me drita. Bëje me drita, mër, se më dorë bluff. Respekt, respekt, rima, si shive motra, si djege. It's a big vault. Sa shkuga? A e gjoj shira, po? A? A e gjoj, a? Sa e ka kur për që ka sa kesh rrugë? Ha? A e gjoj shumë, sa sa kesh shput? Respekte prej Puke, ju rujt zoti, po rreli, respekte. A ba interneti, shumë problem. Shiko shteti, Që shteti shqiptar në në motër, të bëpës të bloj që. A e po të shtetin? A, ka valë, ma mbyllë pësë pas ka valë. A ka valë, a ka në një një mund? A, okej. Ishte shteti, ore, postobllok. Sa e shohin 63-shin e njofin. Denaro Uka, u po jemi rëpqej. Jo se pëtynë sherr me atë me limin. Gjinara i shkreti në në modë djali vetë plak, po se mi bo, se e ka babën në pjedhrëpsh. I ta shiko sa këtë smerë mo me ty, zërri qaj kari me ty, jonë. Ku jeni o horra? Ku jeni e pozitiva? Ku jeni negativa motërqima? Kozaku është mlaq thot. Ka shku me kërku mu mshefa një rrëz. Ata mylli që është e bëllë netën. E pa mylli, rëp, një 8000 veta na vje keq në në modër, ju respekt, ju rujt zoti familjen, ju du fort. Pa e mylli që është e modër, du fikat për karikim, me thonë drejtën. Ju rujt i madhi zot, respekte për gjithë pozitivat. Ju du shumë.